Avokati Kadri Veselit ka dorzuar një parashtrim në gjukatën speciale, në të cilën ka aluduar se një person që besohet se ishte në lidhje me shërbimin sekret serb, ka bashkëpunuar me prokurorin e specializuar, duke ofruar dëshmi të rejshme kunder Hashim Thacit e Kadri Veselit. Si pas nëmbrojtje së Veselit, në të torë të vitit 2022, një dëshmitar ka pretenduar se Veselit dhe Thaci ishim përgjegjes për rjedhjen e dokumenteve nga prokuroria. Këtë vitë dëshmitari tërhoqi pretendimet e ti dhe pohoj se jo vetëm që kishte gënyer, por që edhe ishte nëzitur të gënjen nga një informator, i cili bashkë punon në ngusht si me inteligencën serbe, ashtu edhe me zyren e prokurorit të specializuar. Si pas parashtrimit të mbrojqës, intervjiste e këtyre dy personave dëshmojnë se ata kanë lidhje me shërbimin sekret serb. Në një moment të intervistës, a i informoj zyren e prokurorit të specializuar rrëth planeve të ti për të udhuar në Beograd, ku do të atakon të burimin e ti në mënyrë që të ishte në gjendje të siguron të më shumë përgjigje për zyren e prokurorit të specializuar. Avokati Veselit e akuzon prokurorin e specializuar për ndërmjetësi me shërbime sekrete, të cilat provat të rejshme do të përdoreshin kundër krereve të uqekës. Në zemër të rasit të prokurorisë në dukje është një ndërmecues i besueshëm, i cili ka udhëzuar një dëshmitar të dal me gënjeshtra, në të cilat prokuroria është në bështetur dhe i ka përsëritur publikisht në dëm të të akuzuarve. Akuzat të tila janë potencialisht katastrofike për integritetin e rasit të prokurorisë, duke marë para syshtë triren e kontakteve të zyrës së prokurorit të specializuar. Shkresa thot se së bashku me vëllimin e deklaratave që ka bërë, a i ka ruaj të e ti me zëpësën, por në vitet e fundit i u dha atyre pisa të shumë të hetimore dhe prezentimit të lehtësuara.